Ti e di shumë mirë që unë nuk, nuk ka shans mu bo nervoz. Okej. Edhe I talk you? është shumë, shumë okej, lirisht fol. Okay, okay. How long you came here? Sa shumë dita? Po, du dita. Du dita para fix, fix në tavolin after prime, okay, këtë tavolin buk, kur uh, vjen him, uh, ti me tha, bia, sonte, unë fle me tin, këtu, nuk e di pse, Po Nuk- pse du, duhesh të Prit. më su vendin. unë fol edhe mbrapa ti fol sa shumë do. Nuk e di pse, po unë shumë lumtur. Sepse Okej. Shumë e mirë, finali, I mean, pastaj ti nuk fle, një ditë after, më tha, ti me tha fle me mu, uh, fle ose jo, po po sonte. Bro, do you want to use me somehow or Jo. why when he come here suddenly you want to sleep after no I, I mean what is this Jo, jo. before him to coming you never wanted so this was not from heart was something like Jo, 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 Loçke. Jo. A ish, a ish çështje që unë tash nuk e disha, a u diskutu puna e, e shtratit. Unë nuk fola me Sasën. Nuk e disha ajo a ka me u spostu me flejt, nuk e disha. Mm, your tone when you told me was not like you didn't talk Jo. Unë you tha- didn't talk bro you have already your bed what you have to Po, talk ama prit pak, Klodi, prit pak. eja në dhomën e Jo, rrëfimeve. Loçke. so why the second day you told me tonight I will sleep with you Qatë natë se unë nuk e disha. Jo, the first night you atë told natë me kur erdh edhe Labinoti. një dita pastaj Po, nuk, you po, told po, me po, po në re nuk erdha, se kuptova që është krejt okej, që ky nuk flen këtu. Unë mendova që... So why unë you e still sa- didn't told A, me? ashtu muhabeti. Unë mendova, po nuk kallzova se çka ko me të kallzu, e, solve When you tell problem. someone, Solve just tell problem. me. Jo, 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 jo. So, But why jo, you tell me Jo, solve problem? Loçki. But you put me, I, I mean, you told me I will sleep, I will A, sleep. për tamam, Tell me I- as well, I- I will not Dëgjoj, Loçka, anymore. nuk e disha. I was so confused. Se mendova që na duhet m'ja lësu vendin. E kom një sound për shka më po. Hajde. Kush te tha hec nga doma? Kush? Pritesh pak. What did you didn't know? You didn't know shit. Who Shumë tell e you kom një go sound për from më bed? Who No, tell you? kërkush. Nobody. Bile edhe sa sa më tha. nuk Maqina e është lamje, pas, Nuk, nuk t'ja Dorë, lëshoj tash ta e tre. vendin. Pse? Edhe une, I, I stuck over there. Tha nuk e ndrojmë vendin, vazhdojmë ta flem të i njëjti krevet. Se u bo zgjedhja me shtratin e, këti, e Labinotit. Edhe thash, that's okay, that's why I didn't came. Whatever you think, bro. Po, Apo du me flet me ty një shtrat. po, Kështu që I think it, it Po, was po. clear që Po. Mi, mi, Bro, misunderstanding. Bro, my shtrati I'm alone, bro, you don't Di, understand. Ma keni ofru të të një mundësi ku me flet, Po. se se keni ditë ku, Edhe unë ku, nuk theva, ku edhe unë i qysh. thash bijes. Bija thash, tu mendu që ajo shkon me ndonjonën e Po. ti vet, Po. unë normal i kom, e kom Po. raportin. Amo tani Londrimi Nuk e shkoi dish- te- E. Londrimi shkoi te Klodi, një- një krevet I u didn't liru. know who with whom. Edhe who is more closer than you? Edhe unë i thash, Kujdes mikrofonin. Kush është më i rregull. afërt? Edhe unë i thash që vi, tu e di që bia është këtu vet. 10 minuta Edhe para, unë e flej. 10 minuta para ti i tha, ti me gjitha komportament uh, same. Tani you say you are more near than me, uh, to me. Bia. Çfarë- wha- what is your opinion about me? Për çka? In general. You said my comportament is with everyone same. Tani you say who is more near? Me. Po normal. Po act like that. Ama Don't tell gjithë, me, jo, I, ama gjithmonë e kom thonë. I don't Edhe but krejt e don't di. get mad. Jo, Don't get jo, mad when I Loçki, say, I'm not bro. getting mad. This was just an uh, misunderstood. Që kjo? Se lëmsh ma bon trunin, nuk e disha kush ku. E veç e mora vesh që duhet me ndru, me dal venin. Tash tu e di që ti e vet, o super, tash une. Tu mendu që sa sa ka me flet me na njonën pri vajzave, unë e thash vite, te bia, tak, ras na flej. Mandej u, u skjaru situata që është gjetë kreveti për E këto. ti nuk men, ti Edhe mendoj sa- sa- nuk unë meritoj. Dëgjoj më Loçkan. fal. Po, Bia, ama- ama- unë a- rregullova situata. dëgjon, Okej, ama u kuptu se që këtu ke Sasa, a isha tu fol me ty, Sasa u këty ma boni tha, a, dit, me asnjë të keqe. Dit tha, e ka gjetë tha krevetin, Na ta vazhdojmë ta flajmë te i njëjti krevet. Edhe unë isha që këtu, thasha po, edhe po pushtriva, u knaqëm muhabet bom kry në kry. Që kjo është? Që kjo ishte? Se solve problem, ama between the others, edhe i fundit e mora vesh unë. Unë e prit sa... I would just like to be like in tema with him, since I was spending. No, ama që, që, ku është dëshmitari? Që, ku është? Unë kur erdha në tavolinë keni Po, po, t'jep disa opsione. ore, unë kuptoj. Unë Edhe ti më kuptoj. ke pyet, Po, a mo- unë a- a po mendoj, du me flenë unë krevet? La, Unë do kuptoj. të I was like, po, ani, ndoshta është dash me të kallzu, po nuk e ishte shumë diçka serioza, si në rregull. No, no, është gjesti, është gjesti. Në rregull, rregull, prap kry në kry jemi, që ku të kam, që ku jemi, një laf, një muhabet, që ku e bojmë na?